Kërë youtubera ku jeni gamer a misërët në Gamecast TV, unë me meci e pëshëni që ta veç janë nisën mu vrëndër me zveti. Ka dole, jena The Forest, pëse mos me vo, ëtja, ëtja. A të po shkej, dalë një minut. Mosë ma mirë me shkuna në luft. Ullodh, gaga, ullodh, ullodh. Hadë, hetë, hetë. Që pi ju japi një urdhër shpejt e shpejt. A dhe po shkojmë të që aty shpejt e shpejt. Ishme ke krytë të kanë zi. Hadë, Arbër, hadë, hadë, hecë për para se përkom qefë me të po të dek. Hadë, hadë t'ja bëjmë troll, dikujnë ati shkojmë basë t'ja fusim që keqë ose bishka. A prët ma e! A nuk e kemi bebi për vetë. Hadë, hadë këtone e. Spesho kërko? E kena edhe një aranë që tu? A po shkojmë ta marim që drejnëseve që në tu e marë, e? Njonin pesho të mshef që tu bunkere ish pa mshef zët nja. Ish ku në bunkere. Për ty pishtë të qenë egë në bunker. Të së më hypë në bunker të hypë në bunker. Pa i tha shajtë ma mirë me hypë në bunker, po së kam... Të gjem bunkeri. Leja të po hypë në bunker. Më së ma mirë mi pritë që tu. Prit një minutë. Për qesim një që tu. Një që tu. Edhe një që tu. Një bunker. Ta është du me hypë në bunki, në bunki me hypë e! E, fruj me nale daj, se... Si me konë plosht mone e... Jo me konë ta shmeruj për i keri, da? Jo, jo, bëni... E, se më rësë u bloku di shka? A, miro. Ta shi presu në këta këtu edhe... Si t'kallojnë, e ja ufus e qklup. Si t'afroho dikusht të dëj, e njën veç që në duhe marë, a? Klup jam klup në vëtë e, jo klup. Qklup! Rëj, bebi që t'je! We have lost objective apples. S'be shokur kën hish. Atë kishin me arë këtu mu mbush full, veç mi a fut cklak. Po duhet me prit për me marë qëtë, me po qëtë film. 2 hours later. Ardhën, ardhën. Ku jënë të arë, jënë të arë shumë, a? Qërë ka zhjem bas, qërë ka zhjem bas. Bas, bas. A, ka hypa? We have lost objective Charlie. Kini bunker. Mytë t'je ta. Kama një, a, më kopi. Sko dërk. Ma veç mos mi kërsasi që ato minët. Ajde! Qështu që atë tre veti pastrova shpejt e shpejt. A ka dikush tash plumejshën, pluma. O arbrej, ka dole me qatë cakice, shkaj të përdorë. Normal. A thikin jetoj përdorë. Po, po. Të madness të ha shpinë dhe nej, mës... Jao, jao, Fedor! Qka ta zhelat, me dhatë të inë, ta shaj? I lansirat a une që ty? Qere, arbre, arbre, e! Nale dorën, e! O, e unë grej plumë! A të shkojmë një... Cëjnë me marë që të shkojmë. Hajde të dalim i pasit. Unë po shkojmë cëjnë me marë. Atja tjetër në vend, tjetër në vend, dy mala energjine e. A, dy mala breja. Që të i trovit, që të i myt me gazë e, që të i myt. Që të dy. Panzeri, no panzer, I'm sorry my friend. I thought sometimes like that too.
Kum shefe, pse po më shefesh? Hajde shkojmë edhe me një gaz. Ti, çka e ulqa ty? Që edhe një? Yes, I was praying. While I was praying. No! Oh, kukuçka ju komboj. Mo! Bravo, bravo! Bravissima! Qaj, kom orderaj? Kejt po duke se kom dikon bas. Arvin. Hadi po shkojmë te. O! Rujumni, rujumni. Rujumni ja u ha. Rujumni. Rujumni mne bica edhe me gjileta ne. A ka dikush plumation? Për juve. Ha, që qërë mërë njeri? Qërë mërë fati i prisht? Që e bre kumina që tu mjeko. Ta shta sheket mjeko. Hadi pështon tash, pështon tash bre. Panzer, Panzer I'm going to kill you. Panzer e na vrove mërë. A po shkoj te cëj. O, kuku treni! Treni ne kanë mëne? Ma vetë, ti Eu, eu, që ja kom qitë mu shkënit që ti na... Kaj në bevegu një kom po krej. Kush më gjujt i mërë vla? Nik shizën, nik shizën! Nik shizën, because... Pander vera jo, my friend. A, B, C, D? Ku? A ka diçka që aty të eja? Ku, ku që ka bombardon që këtë tremë së kam lena hata? O, pak kena lagirin zi. Ka jeni e, capi, capi. Unë jom të shkute... Jom të shkute eja, mujsha me shkute eja. Se tonë jom... Që to mos po vjen dikosh. Unë e me këta jaronat e mi. Rruj, capin se të heken. Shkojnë puzi e si. Qënë, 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 qëpin? We are losing objective Duff. Fitimi ti ko morë. Edhe dëjni në të hupa. Rruj, qëpin, se dy t'i kisë ati. Ajde, ajde të Bobi, jetës të Bobi, jetës një. Jetës të Bobi! Po është të dërru mine. Unë gullë që i keshë, po edhe dëjnë a kanë morë. Parabim, parabum. Po është më shëpë në shëtë marë pak. Të mbush në pak. Kam nevoj për mbushën zi. We have taken objective Charlie. Give me time, boys. Ku o mërë qaj o luft? E bëj. Që është e bëj, na e na qëtu të e marë dëjnë.
Alabama. Boss. Aha. Cienio koszt. Czekam heki. Zbudzi się oka błot, morbac. Bol poryzykuje. Umóż, bac. Umóż gozna. A co pina, jedynka i ona? Kaje? We have lost objective Edward. И построилась это. А базар снизишь, не? О, мирно! Браво! О, бас! А, мамур! Мамур я! Руйни, считаешь, что она и на зон, считаешь, люфтес. Куча комксы, как терми метром басы. Дай фулы! Тетерон, не пошкай. Se e kanë qpuh këtona, ta zhvinë ta. Bebi edhe capini ko kanë këtonë. Këto s'po i hiq. Hadë mu, pater. Hadë veç vazhdoni të dëj. Dëj. Capture the objective. Këto ka dalë duhet. Më zhuj me alë tijë, zemë e me. Ty që shtu që e dhe vetë des. Ajde, capine. Ta morim dëjnë. Sen si më kashoj. Besomni. A, një unë i të shpinë dhe një posh. In der Station eher die Schwurzchen. Ah, Spinda! Hine weh! Erden! Am Kopf, yes! Futja një që si... Ku? Ku dojnë mu bori spawna ta, mordjall? Ku jeni e? Ku ka bo që ajo luft? Që dëj e? Hold that damn objective! A, tak što? Što, ili bili? A, da ili bili, ja, i pa strun, grejt. Spišamo, on je već pošao. Čo ka bo, da ti je ljuf, da te dhe. Bravo je, fitum. Fitum, i masatrum. I kena qi. Youtubera, falenderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shijem.